Beno, Klevisi sexy, eh? Sì, cosa sexy. Dai. Ku do dhe jetë dhe ndjella? Ta është në Na ka gjetëre. O që na zori këtë tabelën, molja qisha, dhe bëtë. O që na bërë dhe vlla. Mamma mia! U mamma Fai mia! foto, fai Mamma mia! Bravo! Mamma mia! Mamma mia! Zoti ma që na ka gjetëre. La Klevisjere. La Loja. O Klevis, Qia, mola. Beni, E çfarë e Adesso, kemi tani ne? tani do ta bëjmë kështu vlla. Me mjekër ne do gjuajmë Luana. Pa mjekër i kam qif, do, është mjekër, unë tallë si. Dhe A është ke mjekër rreth? do të, e, Beni, të qifsha miu, Isha mio! Guarda Isha mio tu. Guarda faccia a qifsha tua! miu. Isha mio, Pa guarda do, bene komentoni specchio! Vetëm komentoni. Guarda Jo, jo, bene se s'bëj dënime të rënda, More, jo, kështu more, dënime. koti, po na pi dhe koti. Jo, jo, dënime kështu o burr. Jo dënime të rënda, jo, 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 jo. tyre. Tyre me komente, kështu që. Jo, dënime të rënda, jo. Jo, jo. O që na qive, koska. Ty të zuri lapsi sot e Franko, që atë bëjë një shkret, ti ishte plani, po. Tani, E, o Franko, e di si qesh jo sikur e ke fut në folio, valla, ke po kur prishet të, kur çahet marmite, o Klevis, Klevis, ja jep me skopjo marmita. o Klevis. Ti qesh dhe kjo sikur e ka brenda. Ti O, qesh Franko. me Po, Tani ta bëjmë me dënim simbolik, vlla. Po, Ta dënim, bëjmë, po. të Pa bëjmë një simbolik, foto me miell. valla. Do kollite na tani nëse bëm dënim ne tani. Ka miell vlla, jo, qiva, nëna, se di fare, ka miell. Më mirë ta bëj me kafe se sa me E, miell. Beni, tani ngrije betin, Beni. Allora, ascolta. Nuk e di ka miell apo jo, profesor, po e kisha Prossima bërë vlla. volta Jo, che të shikoj. Ti është për të gjetur ndonjë gjë të bardhë, kupton, Ok, që të next game, quando arrivato Ke tre moderator, thot. Sa të duash ka më jackpot. professore, Di, Ora, dimi, kemi na dimi. një këtu, na hapi i dori, shifsha jetën të pifë, valla. parla Bëra a bene moderator con jackpot Crevisi. rregulloj vetë çka kishte për të rregulluar. Parla a bene con Crevisi. Se è arrivato 30k noi, lui tagliare i capelli tutto. Ore, lui voglio gift per capelli. Se noi paghiamo, se noi perdiamo, noi paghiamo lui, for esempio, due leoni, lui capelli. Se, no, se lui perde. Profesor, po do ta lejmë sa të posit, më s'kam vlla. Se lui perdere capelli, ma se lui vince, noi dobbiamo pagare lui. Ora, do losim tani apo jo, pa se na... Edhe një herë o Klevis, po ja sqaroj Erio, Erio, që noi tutto ne duhet të të paguajmë ty në qoftë se ne humbasim, e kupton? Që ta kuptoj kjo. Tani kjo thot, e paguajmë dy luana, thot, po humbi te që i flokët. Kush? Thot Beni, me dy luana, flokët. Po goca, i bëni, po më ndjek na një What gocë, gift? kështu. Che cosa I bëni, gift? dale çik, dale. Po s'na i thëmë tu, bëj çik mute zëri, ose hiqem një moment kështu. E ka Ora, dini zëri. prapë. Sa ti kthej përgjigje Benit? Sa theti më? Sa theti më? Ose flokët ose mjekrën, thot. Por tani thamë të mënda apo gjen ti, por të na fusën Po sherr. thare burr tani, Beni, koza Klevisi tha per qa i thonë ore, punishment, qa i thonë italisht e vlla? Tagliare i capelli tutto pelato. E more vesh, te që i flokët zero. Però, Po çfarë do però, kjo kapele o vlla? Ti thua ndryshe. Però- Capelli, non è capelli. Kate, la qetja? Attenzione. Ok, Dale mos dale, ta qifsha miu në shtëpi. Qifsha dale, mio, prit. si tor. Prit të Io qifsha parlo, motrën, që qifsha flet vetëm me mio. pithi, flet me Niente, pithi. parlo tu. Po Allora, prit më, tavashi, nuk e shkon që mund të allora, një se Dëgjoj, o, Klevis. arrivato 30, 30 Po la qiamo, ta marr kot goca, po pi kola, pra. Ore Beni, Ascolta, Klevis. se noi vince, vinciamo, vincere, lui capelli. Noi penitenza, noi 800 pikë perdiamo. shko shko si bën. amo. Lui, io una leone, a te una leone. Ti dalëm kështu. Per Dalëm Klevis. kështu. Dalëm kështu. Ha. Po ka pa 50, po ka pa Bene, come on. 50. Klevis, ajo thot kështu, një luan unë, një luan ajo, në qoftë se ti fiton. Jo, ta bëjmë kështu valla. Dale një sekondë, dale. La Dale se fanco, unë po bëj të një la kështu fanco, la fanco. Qifsha miu, thoje, thoje. Kisha mio, niente parlo. Po, Qifsha miu tu. Qifsha miu. Qifsha miu. Kisha mio. Jo, se Kisha s'do të miu shaj se tu. jam futur të pro. Po le kush i qi perdi kësaj, jo po dëgjoj vllai, unë s'kam me çaj pres flok, s'ja them që roz vllai. Unë do luaj kokën e gjallë do t'i qi rob, s'kam një tjetër. Okej. Gjallë po. Pore, Blerina, po gjalp ka jo, gjalp do bëj. Raga, vai. Do ta bëjmë, do ta bëjmë ëmbëlsirë. Vincere, per vincere. Unë na xori tabelën ama. Ure Klevis, Non perdere un leone. do ta provosh. Are you ready? Mos e bëj edhe ti me gjalp, po Klevis e hapi me avion në këtë radhë. Ure, Po pse? Po Klevis, do e hapim dhe një lojë me gjalp të dy me avion? Ha, Edhe edhe mendo për flokët. me çfarë e kemi? Me avion, me gjalp na koka. Po ne s'do bëj pastiq ose i qive motrën. Valla me gjallë do të Po Po valla, Franco, po lere ça thua ti, jo, s'do bëjmë pastiq unë apo. për zotin gjallë kam të bardhë, se tha një gjë të bardhë. Është i bardhë. gjalp ka jo valla tani, po të kishte gjë Questo è tjetër. importante. Po s'kemi njeri, kush do na ndihmoj, ore, duan të qeshin këta. Valla po do na ndihmoni Po do vinë ata, Po ha, kemi sa pago postale. Tani çfarë të themi ne shok? Do na bëni like o të kam Po, valla. po, me dhe Franco. Po, po do na bëni një like apo jo? Beni gjuan te Klevisi, unë gjuaj te Po dina, Franco. ha më dina. Ok, ok. Po, hajde Klevis me avion me gjalp na koka. Fortuna, guys. We can win this game, okay? Ragazzi, vai vincere. Dale, dale, ju më po çfarë do nimi kam unë? Me gjalp na koka ose me Kam kos. gjalpun do tani, me miell. Po kos, a ke kos? Jo, jo. Po miell. Miell po. Hape me miell, ti miell ky gjalp. Okej, hapë. Okej. Bëni një like, like e gjithë. Na njeri apo Klevis, jo? miele di testa. Bëni një like, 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 like. Se s'bën pago postale, unë çfarë them. Ore po të humbiste ajo do të gjuajnë në avion në shok. Ja Franco, dale se. Ke çim pik do bëj dënim unë valla. Ore Klevis, po ç'faj kemi, ç'kemi ne Unë valla? po zgjera as lekë dhe byrek. Ore vlla, po ça, ko ti tani? Ça muhabeti bën? Vai, Klevis, vai. Fai bravo. Eh. Franco si vajti macja ti ai gjalbi. Si le mo gjalbin këtu se do bëj dënimin mo i madh po poshtë. Fanco. Burro e cosa, Fanco? Burro, burro, si. Ah, mamma mia, che Elias po bello. çfarë do bëjnë? Një po ju po ndihmoni ju vetëm llafë. Il burro. Profesor e leva vllai. Mos u mërzit o Franco se kjo punë kështu e ka, kam vlla, një herë fiton, një herë humbet. Jo, ore, pse do mërzitet vllai, vllai s'flos me dënime për qef, po pse E mos. di, e kam vlla, e di, e di. Ja të bëj dhe Klevisi dënimin, si Richard, Po, po, ta bëj unë. Richard Lisson. thot. O Klevis, po bëj dënimin, o merr miellin, so bëri dënimin me gjalp tjetri. E ke qet kari vlla apo e ke pa pa qetur? Do ta tregoj këtu. Jo, them, thjesht, thjesht, e ke qetur karin. Po, Do ta tregoj këtu. Profesor nuk e lën shumë vlla se do më ngri kokën. kokën. Për 800 pikë. Miro, ai e bëri dënimin djali, o, se ça ka... Nuk e lë dot shumë se do më ngri koka varikani, si ikën më kjo. Iko fshi, o vlla, hiqe ti, je mreull, ti e bëre, o Ka vlla. e bëre ti me miell? Me, e bëri me gjalp ai qiu motrën. Varikani. Iko si është va 41 gradë, do na qime do zësh mora, na qime maçën. Ik. Po që ishi rob në pidha, ne na mora dje jemi rritur, ose se jemi jemi bërë... Vai, mille. Me visi la mielli çuna, la mielli. Io qua Nga non so zgjat fare nuk është con i te, qiva io rob, vincere. qa është ky? Sa po si dijem tash. Dico subito, eh. Po gjalp s'është ajo, ai do jetë ndonjë tip kështu jam Gjoban është është gjalpi i bardhë, zëmra, gjalpi i bardhë. Gjalp dhije. Ah. Gjalp dhije. Po dënim simbolik e çuna, dënim simbolik. Po po si s'fituam na një avion o që do kishim nxjerr lekë të Slim si nesër, unë një herë do kisha nxjerr baqeta nesër. Ore, Vai la Një Slim, mente. një Amida Qershia, guarda la Klevisi, guarda. No, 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 vai camera. Vai la po mele. profesori ka dalaj Miele, çiko. miele Klevisi. Non non ce l'ha burro. La mielli Klevisi, la mielli. Ti more, ta qipa atë motrën në pithëm ti me robqire se po të lëna bela në ajo shoqja ime. Ose jep shumë gojë se po më qa kari mua, se po të lëna ajo shoqja ime në bela. Të na ke qa kari, direkt i erdhe me dënime ti. 180 pikë i pidh robqe. Lui parla, tu thoi tu sei tu sei molto bella, ma lui non è bene. Cosa hai detto? Ah, more, Tu sei super molto giro. bella, ma lui, non è troppo bene. As ja përkthej unë fiks. As vetë fjalë çuna që shumë muhabet, nuk përkthej me keq unë, fjalë për fjalë tash, s'ka me. Bacino. Flokët ore, flokët, jo fytyrën. Flokët. Si flokët? Flokët ore, jo fytyrën, flokët, o djali. Ja, ma, Po, shka po gjeri. s'ka asë jo, me qa ti laj flokët u pasaj, dhe ri kështu. Profesor, Ulla. je i madh fare, je legjend. Mos e bëni me me, o çuna se i qit motrën, mos e bëni me. Hidhi miell tash. Jeri mjell të be pasi që është këndej ropt. Era kafe, era salcë kosi, era mut qia, një kavitu. Po vive maçi, po më lëpi këmbët i qiva robe maçi. Oh bravo, mamma mia! Oh ma che Mamma mia, bello! che nani! Sa cari në gojë. Shishin! Hajde Klevis të loje bëj me vezë na koka. Io again! Ua, pe, prapë po, vlla. Tani ta bëj me vezë na koka tani. Po vlla na erdhi në tabel prapë, po, vlla. Aman ore ti me tabela, thoj të bëjnë like o vlla. Po për zotin, në qa të shtypun këto? Ore, do na ndihmojnë njeri apo jo? Apo? Tabel mos është ajo për ta çuar në mes atë gjën. Më ka dalë të të katërta, tani këtë të shtyp në Po na ndihmon njeri apo Apeli, jo? subite. Apel edhe submit. Qa të Mori shtyp mi këto që lojë. kanë dalë katër copo çuna. Të Ka tretën. laqi kokën. jo. Kanë dalë pesë copë këtu që janë këto Ta Rezistion, po Libe, të të laqi kokën apo jo? TikTok. Ha? Qa të shtyp, vlla? Të laj kokën apo. Ore lere kokën ashtu siç e ke o burr. Mos do rinjë orë shumë Po apo. Po profesor, do tani dalin, hajde këtu o burr, e prej që e prej dënimi, mos i ki dënimi deme vlla. po profesor, do dalin në live i do vi prapë vlla, se kam dy tabela. E ik edhe hajde prap vlla. Me flokë të bardha, seriozisht. Nga i po çuna, tani se hyra prapë po çuna. Hajde shpërndani një live. Do bëj dhe ndaj dënim tjetër, se kam 50 Po, për Levis. se po them. Do do vish këtej të lozim. mu. Ore, këtu jam, o, këtu, po mos më vini nata më, qia rosa, më një Po lopë. të vjeni nata, po o vlla s'ke ç'i bën. o. Like çuna. Hajde vazhdojmë lozim o vlla, ke vez. Like çuna, shpërndani like, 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 like. Share o like. çuna, share, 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 share. Hajde të gjithë me like o çuna, hajde. Shpërndani like. Po që po. Arrivato? Dove è andato? Davanti çuna, faccia. Profesor, do ta bi dhe na i loj me dënim që të e iku ky. valla. Ore po këtu jam dëgjoj, dëgjoj. Më dëgjon vllai. Do bi dhe na i loj shumë me dënim se kam na 50% se e, më shprishur ky karikusi dhe duhet ta lëm këmbë, nuk kam si e lësh, pastaj do i vllai. Okej, në rregull. Do ta thot që ti them këtu tani like. Se do kisha lozur dhe unë se s'kam çfarë të bëj. Mos e vri mendjen, ja ta vi Klevisi. Bello, sto giocando, divertite. Bene, questo secondo questa Coca-Cola. Na bëni like o vëllazër motra, ju Che c'ho lutem. troppo caldo, eh. Share o çuna, share, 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 sa të vi Klevisi se po lan lesht e kokës. Qua più caldo di Marta, eh. O bra po. Più caldo, molto più caldo. Share o çuna, share, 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 vetëm share. Po na godisni na një dhuratë o Vetëm çuna. share edhe repost, repost, repost. Bëni edhe çik Dai, follow ascolta, gjithë. pa. Kush na ka follow, na bëni pak follow. Kur do dalëm na i loj me dënim o profesor, unë do edhe do edhe në det natën. Dai, siamo 140, dai. Rridesh në det natën. Po, na një dënime, na një datë Natën me caktuar. me me çfarë të shikojmë ne? Natën, o si me çfarë të shkojmë? Po natën si të shikojmë si që do hidhesh. o? Vy, do vem dhe me një telefon në det. È mega, Pastaj- fai bravo, è mega. Hapim eh. kështu me La video, eh, la Eh, mega. telefon. Mamma mia. follow çuna, follow, follow, follow. Ça ça ka ti e ke shtëpinë? Unë E, jam ka të muaj. në ka 8. Po. Ulla, 20 një toka, po humbe ti dhe shta balkoni. Qive, motrën, dashke, dash vdekje në lajt. Lidhu me parashutin. Unë jam edhe ferra profesor, i kam qirë mi ose po bëj më vetë, u bëra sopën. Në ferra? Në ferra, keq fare. Qa thua? Qëna jo tërë lartësi. Edhe Ja, me për me kokë. mua, do gjek bët. Kur e Klevis u lave? Po Beni, mos qesh edhe të shkërdhej rob, po të ke madhër kështu me, me këto nerva që janë, ta shkërdhej rob. Puna po, unë ndaj valla. Mos më qesh. No, ma che cosa fai? Ah, qesh ko, qa qesh ko, sikur na Cosa c'è? Io cosa parlo? Io non parlo niente. Unë nuk parlo niente. Fuqa kari më ngoj. Që na qesh ko, të një po bëjmë, ta fuqa më ndrim. Tani na qesh, jemi me nerva që na ka Open, shut up. Po You open, shut up. Mos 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 shani E, po të qimi unë e Djali shpis. për është djalë Flori. You Go again. Shut up. Sharapër e Klevisi, sharapër e. Ani ka shik TikToku ka gallata çuna tash. Budallëqe. I sfilluan këta, Sì, po che që cosa? pyetën e TikTok. Ah, perché così, normale così. I ikën drita Klevisit. Që si kanë ngelur si si E devo si. piangere. Si kanë ngelur si djall. Il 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 që i thon djallit italisht, o rashiku. Qa pati ky valla? Kishte ngelur o çuna, e pat atë, e pat atë hijen kështu il diavolo Klevis. Po çuna na bëni do bëni dhe mua flow, ju rujt zoti familje. Diavolo. Dhe like në për video, ju rujt zoti se do bëjmë video. Non vedo neanche come io non posso ridere, scusa. Il diavolo Klevis. Qa, qa i ndodhi o vlla? Fabio, Mbyll live-i? Valla. Po Io çuna non po posso kanë ridere një perché devo model. piangere, no, cosa non ho capito. S'ka paguj drita thonë. Po çu bëre shejtani edhe? Jeni, jeni, kush do të më iko motra se s'jemi për të punë, se jemi të martuar atë keqen. Ti je mashkull aty. Iku interneti. Arrabbiato, professore. Che è successo? ore? Non lo so, lui là. Po çuna, ai ka në bëni flow, çuna, respekt e kush më bën flow, ja ruj zoti familjen. What? Ike. My brother, no. Ja pica do male. Io non sono uomo, cosa dici? Non ascoltare, professore. Në shku prima. Io sono donna. Po nuk duket valla se jam te koloseu. Jo, wifi, jo. Bëni like o çuna të kanë valla, shpërndani le ora valla, o tru o tajar o vlla im. Profesori të Professore, perché dici sei un uomo? Io non sono uomo. No, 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 no. sono donna. Cosa dici? No. No, uomo, no. O vlla, tru zoti no. Cosa ascoltare, professore? Çka më, ndash më hedhin, ndash mos më hedhin, s'ma kari fare. Ta ja vetëm të tiroj ty këtë. Tani, tani ja fute kod vlla. Je ti vetë. Po si kari. Kur i them unë më jepni tre pikën që është pa lek, si japin as tre pikën, s'më as live-in, të dyja pa lek janë. Di cosa sta parlando? Qa, me ato s'fitoj gjë. unë. Lek s'po bëj, plasi kari ma do bën nga ndonime. Ike rrot kari, i them vetes. Plasi kari, rici bobe, si shirin këto pirat e motrave, këto karakurvat, që nxjerrin gjoksin. Po ti Që si e marrin karakurv këto me universal, gjoks, ore. ato, Duke ndajtur. Po ti si e kara kurv me gjoksën. Se po ti ishe dakord, po puder se s'jet, ti plotëson kushtet. Ma cosa parlo? Tu. Mi spiega, Crevis. Se di fare vlla, tu gjatë jeta tru zoti vlla, ju Jo, mos los me dënime, po deshen me ildi, po deshen mos me ildi, s'ma kari fare. Cosa dici? Më një çaj bëni s'ma roçka fare. Bollu ju kam bërë për qeshur bau, ju ma keni marrë për dobësi. Kur them unë moment që them unë kur hap live-in, mirë mbrëma Hape si ka kodën, not. Flisni, ju vetëm flisni kur jemi me na njerë, në ato motërqiret, në ato karakurvat. Hiqi gocat e mira se gocat e mira janë gocat mira. Vera, cosa parlo? Po them përgjithësi. Nuk bëni na i tre pishe, keni mendjen, u si është kjo, u si ta qia një këtë, u kështu. Do të thënë automatikisht i bie që Era, s'u plas një kari për Alo. mua, edhe mua s'më plas i roçka për juve. Ish njerëzit që më duan, respekte. Ju s'më doni më plas i kari. Cosa Kur dici? të pas të pa gabime, pa dorashka. Qa bëni juve se i qitë rop juve? Ma lui cosa Dua capisce? për të qeshur, doni të qeshni. Po vdisni të shifsha atë 14, ta shifsha atë grua mu në pitë që vi natë për natë në shanë, të shifsha ropt. Vdisni e rop qirë. Cosa sto dicendo? Ti me këtë komenti, pute këtë shi motrën ti idhe ande, pute, shi rop. Pute këtë pidh motrën me koment se natë për natë shanë ky. Chi va Tu? Scemo. No tu mo jo. E hi të kanë vlla, mos shani e seri. Te fuori di testa? Po ka një moderator, o ta jari që këta i shkajnë këtu, Allah, të kam vlla. Te fuori di testa o cosa? Scemo. O ta jar, Tu parlo bene per rispetto per me, eh. kush ta scemo. jari, Allah. Miriam, Allah, si jeti. Ja, futa qik me profesorin se. Ti gjë Cosa sto dicendo? Jo se s'do lozim me dënime, s'lozim. Grevis, do lozim me çaj e kemi apo do lozim pa dënime apo do bëjmë muhabet? Që ta Jo, dim. pa ta dënime, dim. pa dënime, s'lash më me dënime. Pa dënime, okej, lozim pa Ah, dënime. Okej. Po, Okej, o më rregull. Pa ta provojmë. Scusa, vai scusa, vai scusa bene subito. Gio, gio, no, no, lui non, non parla a te, parla il pubblico che non Pubblico che piace non- Grevis. Lui non parla a te, ore. lui parla al pubblico non piace Clevis. Non ti parla brutto a te questa volta. Ah, ma chi che ha detto che parla male di me allora? Ora il pubblico, non lo so. Çuna, na bëni like, vlla, ju ruj zoti familje. Po çuna tani e kemi kod për qef, kështu që respekt e ju Zoti, shumë faleminderit. Dënimet i bëra, ore. Shumë Këto faleminderit. lojra më keni hedhur 335 dollar, ju Po, rujt bëra Zoti. dënimet Paça apo, borxh ke përgjigje? gjithë, shumë faleminderit. Se përgjigje, bëra dënimet apo? Così non mi- Ore, je shumë serioz. Okej, ju që më shani, ju qifsha grat mu në pjesë, direkt. Ollin, tutti quanti, ju a qi motën, ju a qi gruan, ju qi fisin. Edhe ju qi në Europë mu në pjesë. Po çuna, po sa jeni lek, faleminderit, po Se sa jeni lek. qifsha një, qifsha Europë, unë ju qi Europë dhe unë pasaj. Po vip news. E ju e ndama që po më shani O, me çuna. komente. Po jo se po lozim Respekti për njerëzit e mirë, ju që po më shani me komente, ju a qi Po Europë një mu në ditë gjë. pjesë. Ju a Rini, qi 14 rini, o çuna, rini, rini. Ju ruj zoti familjen të gjithëve, çuna, faleminderit. Jeni Jackpot. Cosa succede? Non lo so, re Beno, non lo so, non posso capire. Like, po vëllezër, morë. Io sono Faleminderit, troppo po, ju forte, ruj zoti, Beno, po. troppo forte. Ju që Io më çoni chiudo foto. il ristorante, io lavoro TikTok. Are you okay? Are you okay o no? Po Klevis, je rregull thotë. Tutto bene? Bo tani, stai zitto, bo, më na kari dhe ti shumë, bo. Perché sei nervoso? Zitto tu, Bo, tu më na parli brutto. kari, se të qipa mi unë e Cari shpi, bo. tu, shiva mio! Gari tu! Po më do rish Zitto. tani, pjedh No, motrën, pala në një radhë, më puto. qifsha rob dhe ti na dush. Rini se të qiva mi unë, të ti shkula Qiva të miu. Rini më, Ju zoti ruj të zoti qifsha rob, familjen. sikur flet me pidhti. Respekte për të gjithë, faleminderit. Zitto. Vuoti. Bëj dënimi, qa dënimi do bëj, o, të qifsha Fuori di rob, testa. Kam bërë dënime, qa më vinë me Po komentu, vip po, qa. news, o çuna. Po, po, Ore, kam ai dënim borxhin ty. Ha? Po kam ai dënim borxhin, i bëra dënime se thon këta bëj dënime, qa thonë? Ore i bere vëlla. Po qa? Po kthe përgjigje ti, më na ri kështu si viktim ti atë si gjyna fqarat. Jo, ore, Ore i i bëre bere dënime. dënime të shoh, ç'a problemi ka? Edhe unë i bëra dhe ti i Po bëre. vi këta, po dënime. thon, Edhe bëj Franko dënimi, i bëj bëri dënimi. dhe ti i bere, unë Që jam kam mua bërë mi koka era gjallë. 435 dollar, respekt e luj Zotit çunat. Ai ti është gëzuar o profesor. Gjithë kemi bërë më të mirën e mundshme. Sot nuk ka asnjë lloj problemi, gjithë happy. Lozë këtu, kënaqëm, u argëtuam. Tani njëri do fitoj olla. Po tani njëri do fitoj, njëri do humbasi, po kështu janë këto punë Franko tani. E të keqen vllai. E ju lutë Zoti e çuna, faleminderit, e. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Edhe pa dënime 4700. Po vlevi sha prendon për protestën, i kam qirë motrën protestës, kush e ka shpik protestën? Hale o kosti, ka E vash, do ka vej në vash. pikë Në të një motrës, minutë do ta rrisim protesta në dhe një piki minutë. motrës Po, zoti protestës. I familjen, do më na kari, qipsha. Mi unë ty Goodbye. dhe protestës, po i. Mendjet e protesta e kam unë. Vlla, të ruj zoti familjen shumë. Rozllaj. Unë u. rritë zotit, a, normal. Bëni vetëm like o çuna. O, o, pas jem bërë 596.000 like. Faleminderit, vlla, ju rritë zoti familjen. 596.000 si nuk u lodhët e vëlla. Zoti, vlla. Roshi çuna, faleminderit. 596.000 like. Të fort jeni vëlla. Sa like pas keni bërë e shoh. E ka Franko ashtu më Franko, ja këtë loj Franko dhe do iki Franko. E, do iki, vllai. Do futem do futem na një 598.000. ditë tjetër dhe unë për profesor. Ja. Kur të duash vëlla. Me na Po, një po, ditë po, tjetër. Kur të jemi më kështu do futem vllai, do ta dërgoj. Ti rosh dhe që më fute, faleminderit. Asnjë gjë vëlla. Se janë ca tipa këtu TikTok o profesor sa pranoj dhe me klevisin janë futur valla. Ta të shikojnë je i famshëm apo si e ne kështu jemi jo. I po tani profesori futet me ata që ka respekt, vëlla, nuk i intereson shumë se sa ka numra, me thënë drejtën. Unë po kam respekt për dikë, hyj. Faleminderit valla, ti më shumë nder rrosh, faleminderit. Me juve Flasin e kupton se. Më një e njoh, e kupton. Kur e këtë e morëm vesh në që njiheni. Madje tha kështu ky. Profesori më tha mua, po bëri me dënime për jashtë, tha. Kam një çift tha që dal vrazoq. Do t'i bjem një çift tha, nuk e le me. Qa tipi gjezë. Po, Fjale fjale e parë Klevis, e di çka kam thënë për ty? Fjale e parë. Nuk, Fjale e parë nuk të thash lëvi që- vlla, ti do çik kështu. Jo, pa, jo, pa, nuk pa. mërzitem unë për fjale e parë që kam Rritet thënë për ty. lokali, o la, pa më e thënë. Fjale, fjale e Do parë rritet që kam lokali. Fjale e parë që kam thënë për ty thash, zemrën që ka Klevisi se ka asnjëri se një herë kam ikë me Klevisin edhe nuk na ka lënë pagonim lekët. Thjesht kemi bërë rrugën me njëri tjetrin, na ka dhënë për ngrënë. Ka paguar Klevisi, e? Mua më ka dhënë byrek bukë për të ngrënë. Bravo, bravo Klevis. Është është kavalier. Zemrën e ka të mirë edhe është njeri i mirë. Ore, Edhe familjen e ka. Unë e kam thënë re. Ky është vetëm i keq i vetes re. Se i miri botës këta ua jap unë garant 1 milion për qind. Është I e miri vërtetë. botës është e sigurt ky. Problemi ky e ka që është i keq i vetes. Tani e dim ne. Po se edhe një dy fjalë tjera ti Franko, po nuk po i themi këto tjera. Po, hajde. Çka kam thënë ja thua se Jo, kush se ai? ka se mërzitet Klevisi, thot fillove prap ti, unë do iki. E kupton? Po kishte dozur të dy me bet 5000 atje. Po Klevis është vap në në Vlorë. Vape madhe jo 41 gradë o soku. Ta? Vape madhe e them unë. Është vlla, është vërtet, po vetë është Vapë e gradë e madhe. madhe. Është vap. Ne dy këtu në Vlorë po na djersin koka profesor. Ore, gjë, më thon për ty vetëm fjalë të mira në komente, seriozisht. Njerëz nga Vlora me një fjalë për ty Franko më thonë shumë djalë i mirë, shumë djalë i sjellshëm, shumë djalë i komunikueshëm dhe shumë i respektueshëm. Faleminderit, i rujt Zoti familjen gjithë valla. Shumë faleminderit. Kurse Klevisi thotë është si Ronxho Ponxho. E po di atë. Klevisi është i mirë, o, ne Klevis kod na urrejmë valla. Do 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 profesor. Thotë është si Ronxho Ponxho. Nuk e di kështu tha komentuesi vlla, na Vlora jam thot. Po lere tani fillove ti me këto, i ka fare ona vlla që s'të Ti do duroj. ikësh e vlla. I ka vlla se s'të duroj dot. Ore rri këtu e rri ore shejtan se pishakare. Mërzitet shumë shpesh valla, ikën direkt valla. Po është, e di se e di pse e bën ai, që ti iki që të vjen këta, hajde prapa ndej o Klevis, ti rritet live-i. O vlla, është i zgjuar Klevisi mos e shiko kështu. Vlla ju jeni grup i mirë, o vlla, unë ju shikoj, ju ka gallata me ju vlla. Lot. Ka gallata po, hët lek ju të bësh A gallat. bëjmë një gallata apo jo, të bëjmë një shaka Do- me një gjë kështu. Ta për natë mua, pe do bëjmë ne vlla. Okej, në rregull. Në rregull, në rregull. Në rregull. Po Klevi çka ke bërë o vllai? Një çot për gjysmë çfarë do bëjmë? Unë a qeta. Va po. Me çfarë kemi o Klevis? Ha? Me çfarë kemi? Me asgjë me çfarë kemi. Jo, me çfarë kemi o? vlla? Unë me Franko, unë me Frankon ti vetëm. Me çfarë kemi, me asgjë. Se? Po do pëlqej për. Ore le ore vlla, mi mbrëmë. Ore, hajde lozim me të qethur qeros. Ça? Me të qethur qeros, o unë o ti. Jo, s'pun kam unë qerozës, s'e them me qerozën, as mjekër se heq më. Ore vlla, leshte e kokës, nuk është mjekër. E, si e, i dasmoj më, flokët. Te? Po si dasmoj, pse? Na bën një çik like o çuna. Me Luan. Po vapë është o Klevis. Është vapë e madhe o Tani vlla. bëni Frankos follow të gjithë. Franko hedh vetëm video për të qeshur. Faleminderit o E profesor. përdor TikTokun vetëm për video. Raste shumë të rralla hyn live. E, se s'kam fuqi vllai të bëj live. Kështu që i bëni follow dhe tek ato videot që hedh, i bëni në një like, po u pëlqeu. Po ju pëlqeu Faleminderit. akoma më shumë shpërndajeni, po nuk u pëlqeu Frankua, thoj më mërziti ky futi bllok valla, është e drejta jote. Tamam, ju nuk thotë, më bërën profesor, më bërën shumë veta, shumë faleminderit. Follow, Ja, follow. po, A bëni një po, follow, bëj. një follow, një follow, Po një ja follow. kthej të gjithëve o çuna se unë i kthej floor si shikoj fare njerëzit që jo më duan, ja kthej të gjithëve. Vetëm Frankos ore se mos i bëni dhe Klevisit. Je i mirë për zotin, o Klajdi i drejt zoti. valla. Klevisi është. Klevisi Se po është. të rrohen njëre shtypni plusin te Klevisi e shejtanër. Te Klevisi jo, gjiç, Respekte, la drejt zoti valla familjen, respekte. Klevisi. Mos ju prish punë vllai, mos doni të lozni ju profesor dhe ju prish punë vllai. Po jare Franko qa punë na prishë seriozisht e keti. Kot edhe. Klevis. E ti si tha Frankua, dëgjohet tha gjë nga gjithë e shtëpia ime dhe kur bën dënime jashtë. A, është një- Të themi të vërtetën profesor është me i drejti për dënimet Klevisi valla. I ka bërë dënimet vllai. Po ti më the mua që do do los 50-50, o gjysma aty gjysma Klevisi, tani ti po mban vetëm na Klevisi e vlla. Jo, jo, s'ka lidhje që i ka bërë dënime vlla. Njeriu mund të jetë si të doj, po dënimet i ka bërë ai vlla. Ku i ka bërë dënimet ai me ile i bën gjithmonë. Pse me ile, pse me ile? Pse ne s'kemi, mund ne s'mund kemi bën ai njeri, ai kishte kaq Nuk i rrihet, nuk i rrihet profe s'pam gasmor mua atë keqen vëlla, roje. Do do shumë ai jo Klevis, prandaj dhe ngasmon, po ti se kupton. Sa u futa unë live, sa vajta 10 minuta, u fut direkt, bam bam. Po Klevis, o di sa mund, po Klevis të do ai, prandaj bëna shumë, të do shumë, gjë vllai të do. Një njeri që dhe ngasmon. Mendimi im kështu është. Po jackpot. Jo, re, po, na mërzitën na njërë, kjo na mërzitën për budalliqe, jo, kot pa lidhje. Se fllon ore, do ta kthejmë vlla kur dalim në live. Qa vlla, plasë më. Po vlla, vërtet. Edhe bluzën ta heqësh prapë s'bën punë, o vlla. Po vllai, mo peçulu i vllai. Po i futun me ujë të ftohtë. A keni ujë, o, Klevis? Ja, tani për momentin nuk e di s'ka, ka ikur. Ka na një orë. Akoma në Vlorë s'ka ujë, ore. Për momentin ka një orë që ka ikur the më. Ka thua? Po ujë ka, dhe kam ato bolerin plot me ujë. Ore, ujë në çezma, nuk keni 24 orë. Po ka, po na jenë, ka na ndërprerje. I në çdo vend, e ke parasysh, nuk është vetëm te ne. Ore, po. E, do vi një shoku im, po se mos kapesh Klevis, mos e shaj, mos e bej, mos kemi llafë. Buonasera. Ai, buonasera. Buonasera. Ciao, cara Beni, come stai? Tutto bene, grazie. Voi tutto bene? Flora s'ka ujë Bene, vlla. tutto bene. Franco è amico di Clevis, è amico mio. Ciao Falco, un piacere. Nuk Dove kuptoj sei vlla paese italian. tu? Come stai? Italian është kjo vlla, profe. Eh, Kjo është eh, tajlandeze. Tajlanda Beni, ë? Sì. Ma ves vllai, një cop fshatari jam. Po vlla, kjo është tajlandeze, jeton në Milano. Franco ore vlla. Mm. Në Milano. Edhe unë s'di italisht, na bëri lëm shkujt di e vlla, na stresoi keq fare. Ah, no, por unë nga cmoj o Ndryshe i Klevis. thoshte kësaj, ndryshe më thoshte mua na O bëri. Klevis, jo një sekond që ta kuptosh, o vlla. Këta kur unë që akordoj ju të dyve, se unë tjetër të them ty, tjetër kësaj, tjetër këtyre. Unë edhe kur e përkthej, e përkthej skiç. E kupton? Cosa Kurse ti më nëzitesh e vlla, unë s'arri ta kuptoj çka keti. Po stresua mos se kjo e merr me tërmend, o vlla. Buonasera a tutti ragazzi. Kemi Po bërë më çuna po, respekt, kjo është e dashura e Klevisit në rrjetet sociale. Jo, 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 se kam gjë unë, o vlla, jo. Le mos atë nam koti jo shoku. Cosa che hai detto? Je la professori, la tu la mi, la amore mi Ma tu. valla, tu zoti, ju zoti familjen juve që bëni familje pozitive. Cosa dici? Professori la la gënjeshtra, la No, ore la gënjeshtra. Beni. No, Pa, no, klima, sa Klevis, çurmë. Klevis bugjia. No, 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 deto. Po Klevis se si përgjigjesh këtij profes, po më, më përgjigjesh vetëm mua. Shiko çfarë i them unë tani ore. Ai ai të gënjen ty i Jo, them. Roni, Joni, Rozla. Dhe thot I thash i thava valla. E kupton? o? Tu fai problema, eh? Sai perché? O jackpot, o brother. Like çuna. Ore po hape birrën Po Stela. bëni një like e ju ore. E çuna. Klevis, Like, ke hyrë 10 minuta para meje. Do shikojmë kush do veri pari me like 500k. Sa like ke tani? Like çuna të gjithë ju ruj zoti. Bëni like o çuna. Like sa më Po të shumë. ruj Po, zoti nga Klevis, Barcelona, Rozla. Sa like ke? Beni, ti voglio bene. Bravo, grazie. Ruj zoti familjen e Oscar, faleminderit e Pelena. Ol, O Klevis, Like. Po. sa like ke? bravo, parlo italiano. Sa? Ma... 120 kë like e kam. 120k. Okej, unë kam 27, kush do vej 500k i pari? Like o çuna dy lule, hidhini dy lule. Dakor? 500k like o çuna, jo 1 milion se Bëni janë një shumë like, e bëni vogël. një like. 500k kush vete i pari, 500k unë ose Klevis për 500k like. Dhe një lule vlla. Na bëni një like ora. Për 500k o çuna. Të gjithë like sa më shumë, ai është kokre mashtrusit ore. Kur them unë që ai është mashtrus edhe për like-et gënjen. Respekt. Edhe për like-et që kishte 12000 gënjeu. Gënjen i poshtri. Endri Sefaj. Gënjen, është Kam mashtrus. kam 700 veta në live, po ja, pyeti. Ore, unë kam 1851 euro po tjetë pra të punën. O gjigant, ruj zoti. Ujtë valë. Unë kam 1854 veta, Klevis. Ja tani vata 800 veta në live. Come mai uh, la punti Vaj, s'ka shumë contatto? vaj, 200 veta pas kam profesor. Edhe goxha pas kam sot. Tu hai visto o no? Punti Cosa contatto. bëni? 1000 veta në live. Ke Like, succes? o çuna ju ruj zoti. Po Like, çuna like. 200 veta ka ore, Na, po bëna 1000 një veta. pjesë, na dhon Like, po special. çuna. Like, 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 1000 1100 veta. Qa po bem, u e valë. Ore, 1200 veta, re. Po qa po ndodh, o vlla? Mos futi njeri robot, o çuna. Come, ma Nico tu hai visto? Ore Denise, hapo Ke lokalin. succes, ore? Contatto. Ore, 1200 veta, o çuna, qa po bëni? Hapa, po. Wow, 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 wow. I ka ndej tjere, mos Jo, komentoj djali këtu mi, për televizor. goxha do. Hap restorant, restorant. Like, o çuna na bëni like, o vlla. 1300 o Klevis. 1300 veta. Muselfaj. Franco Zizivi Rozla. Wow, Jo, wow, vaj, wow. Një korona, po s'kemi korona, do kështu. Like, Jo, të i jetë të gjithë. lozi me dënim Klevis, nuk kam më kështu. Secondo me posso che non va. Do korona me limon. Lojën tjetër me dënim, po çuna bëni like, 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 like për 500. Ora, po bëni Like për like. 500 edhe t'ja tregojmë Klevis se kush bëni pari 500 like. Ah, 500k like, vetëm like, vetëm like, vetëm Ishte like. zona të paguar nga vetëm like. mua. Like për 500k. Për 500k dhe t'ja tregojmë Klevisit. Jo të lozin o vlla. Edhe le të thoj pastaj jo me makineri, jo me makineri, jo keni vënë kështu, jo i keni bler në Po do Kinë. pishe ti korona. Jo, i Ti keni korona, blerë një ti korona. Di Qa korona. korona ka lokali jot, o lokali jot tani maksimumi një po duj qesme. Me limon, me, me krim. Maksimumi vetëm ujë qesme ka lokali Klevisit, o ka faliment. Po, kam dhe korona, po porosi Respekt. Ke falimentuar o djali. Ke falimentuar. U, o, e ka adresë të re këtë Bela më. Je shumë i dobët. Franco, Ajo madja zoti është është në kosë. bllokuar. Faleminderit o vlla. Je shumë e dobët zoti Çela. Faleminderit për E follow. ka të re Bela. këtë. Je shumë i dobët zoti Çela. Come mai? Jemi gjigant, shumë shumë faleminderit të gjithëve. Uj bojleri, po po fiks uj bojleri. Like o çuna, like. Vetëm uj bojleri ka lokali jot Obama, zoti Obama. Çela. Kemi, kemi paradite unë qesme, unë bashkie. Vërtet. Ja pastaj do shikoj se do ta mbyll se po Nuk e kuptoj unë Obama çfarë thotë vlla. Vetëm uj bojleri ke ti o zoti Çela. Po mirë, o kemi dhe unë bolieri, po po. Vetëm uj bojleri je shumë i Po ti dobët. s'ke pina një rrugë bolieri ti? Je shumë i dobët o vlla, e kupton ça ça po të them? 3000 piki ose si 30.000 euro. Po je shumë i dobët, o, do të rra 20 me 0 sot. Do të rra Po Beni, gjithë gjithë Beni, too small. Hai appena aperto adesso, due minuti. Ore ça small o Allora, ben winner. allora, 74 pikësh o vlla. Travis, you pay with me or no? Penitenza, uh, A do punishment. lozi me dënime thot? Me qa dënime? Ë, ke penitenca. Do bësh Penitenza. dënime ti Beni, do bësh dënime ti? Beni do gjuaj o vlla gifte. Beni gift ose penitenca. Beni you gift or you penitenca. Lui tagliare tutto barba o no? Na kapi veshka. Na Tagliare tutto barba. Ah, per Bravo. eh, questo lui Bravo. voglio Po Frank. O vllai. Dile scusa Po Beni. komenton Gjori, thotë po bëj godu i Bolieri. Na U ka Klevis, Flori. me te Motra qur jo. vjetrën do kjo ore. Però fare serio, eh, non scappare. Oli lojo serio, tha, u e Klevis. tha vllai apo çat Me te tha. qur, me te qur mjekrën thot kjo. Qa thot ore? Te heqi mjekrën. Ashtu theti me? O vlla, Po unë jo, nuk të gënjej. Sì, se tu perdere, tu parla per tagliare barba. Scusa Beni, tu non sei piccolina. Io sono piccolino a Benici. Ok no? Ik ma Io gris busën piccolino ti a po ti Benici, tu fai così E, tagliare pa ti barba gris tu. Mirë, hajde si do heqësh lesht e bythës me, me kapse kështu me kapse. Hajde, me heqi lesht e bythës, jina një kështu. Ore Klevis tani Po do do ta losim heq ta. unë mjekën, ish lesht e bythës. Ore, ore Klevis Po, tani. ma che cosa fai? Ishi lesht e bythës, jina Sì, një. eh, penitenza, io capo tu, io parlo ordinaria per te, tu devi fare, tu niente parlo, Po ok? se hapu una plazh i vjetër. Sì, apo, Vedi, na tu, tu che, che Jo, cosa dire fai no, po, se, sa do hapu una plazh se i vjetër, noi po, perde? Jo s'di not, Një sekondë, dokumentare Klevis. për kalamaqi që i vë këtu. E ka të keqe ky, se kur flet nuk pushon valla. Cosa che Tu fa? che, tu che, che cosa fai se noi perdiamo? Obama Parlo vllai. per loro, Chi vince lei chi parlo, no? Ore, se noi Qa i thonë humbasimo, çuna. Chi è? Se Klevis, se Klevis vinci, tu che cosa fai? Eh, loro cosa dà di penitenza? Ti më shap kjo, po na bën gjithë portin e apo qa, si Qa shma dënimi i jep, ore? Qa Qa dënimi dënimi ja? do t'i japësh, olla? Po qa dënimi dha kjo, po? Se tani do losim dyshe dyshe apo tek e tek, o, se Ore, jemi dyshe, 14 apo. dyshe, unë me Benin, ti me Frankon. Tani, kjo do t'japi dënim ty, ti do t'japësh dënim kësaj, unë do Me t'jap futi dënim ku mua be, Frankon, do Franko Franko, po dënim mua. s'kupton villa. Qa dënimi, qa dënimi është do Io na con po Franco profesor. va bene, io con Franco va bene. Tu cosa la? Klevis, ore, Beni, Klevis, Qa- no penitenca per kafe, qa i thon kafes, coffee. Ok. Ja, E, do, vazhda. o profe, do shpy çik kështu Franko i sekondë. Ere, rri mirë tani ti, rri atje, a do lozësh ti apo jo ti, do shtysh çik Po kështu ti. shkena dha, ke, shkena dhe këtë dënim ti moj, shap kjo. Bravo. eh. Okej, unë do ta bëj një Apo dënim shka ti kola, ti? profesor. Ha. Unë do ta lyej fytyrën me kafe, se unë los me dënime, po do ta bëj një lojë tani me Okej. dënime. Klevis, dënime kafe, Beni, Klevis, e, kafes kafe i thon, kofi, kafe, lavaza, il faccia. Hajde çuna një Okej? lojë me dënim do bëj vasa, dhe unë s'kam shumë ballerisht. Noi, noi paghiamo un aeroplano, noi E, një perdiamo, sekondë, noi profesor. paghiamo. Profesor, ti Ndihmoni thua çuna. shqip kësaj. Ok, Ah. va bene, Po va me bene. hedhi Luan mua. Po jo luan për kafe, mos ja qiro muhabetit apo. Ti për kafe, mo. Po qa tha, kjo tha me mjekër. A me mjekër, okej, Beni. Jo, jo, e, dale, lui- dale, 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 unë moment. Ha, Sì, taglia Me kafe, questo e valla, poi me kafe, metto me il kafe, caffè. me kafe. me kafe. Çuna bëni like. Ok, Kafe, o, kafe avion. Ok, Beni, noi un aero, lui e lui caffè la faccia. Va bene, va bene. Tagliare Buona, questo dai, e caffè alla Un faccia. attimoni çik, valla, se jemi dyshe.